etnike e kështu me radhë vinë si dytat. Pra feja në shumë aspekte nuk është kundër kombit ku vepran apo ku vegjeton. Problemi është kur interesi fetar dhe ai etnik janë në ndeshje me njëri tjetrin dhe këtu fillon kontradita. Në aspektin fetar, pra një xhami nuk do të duhet të kishte elemente etnike. Dhe Shqiponia është simbol etnik dhe kombëtar, i cila vjen për një kohë para otomane, para islame në të shqiptarët. Është trashëgimi që vjen nga simbolet e vjetra, madje edhe para krishterit, sepse edhe tempulli i Zeusit, Shqiponjën dykrenare e kishte simbol. Është Bizante, po? Edhe para saj. Edhe tempulli i Zeusit e kishte tempulli i Jupiterit më pas, pastaj e kishte adaptuar kisha ortodoksës që i themi dhe perandoria bizantine, për njëga me martesa shqiptarët dhe të të adaptojnë, jo vetëm shqiptarët, për gjithë popujt bizantin e kanë shqiptarët. A marim perspektivën e njësit nëse bëhen këto dyja bashkenes? Atër për shëndetje, për juve, për panelistët, edhe për Valonin që në studio, do të doja sot kërpën gjithë që të smujta marë, sepse ishte në mazit gjumon, se smujta me mërin Prishtinë, gjithë sësi për shëndetje, për më vjenë mirë qasja Valonit. Realitet islami e sheje religionin edhe në përgjësi nacionalizmat në mrenda gjamisë dhe mrenda institucionit fetar nuk i ven pa, sepse zoti për të fuqishëm kuran thot, o ju të cilit keni besuar, o ju njështë ju kam priu prej një babe, prej një none, prej Ademit e Lahabës, dhe ju kemi bo popu jepise që të njini ndërmjet veqe, mëj miri prej ush është a i cilë është mëjtë vërqëm. Kjo jep me kuptua që mrenda gjamisë, do me thonë mrenda vendit ku falët, objektit ku falemi, duke parë së parësysh që islami edhe në për të gjitha gjamiat botërore, duke përfshinë edhe Mekën, edhe Qabën, edhe Medinën, nuk falet para figurave për këtë arsye. Pra, Enes, nëse do duhej që ti zgjithshe mes islamit e kombit, cilin e kështë gjithë? Nuk është pytje sikur neve me na pytë mes mishit dhe ashtit cilën do të kështë gjithë, më të dyat. Të dyat? Nuk e kumë zgjithë, më ka zgjithë arro Allah aza gjithë, kurse të qështë që në islamit e kemi zgjithë të lirë nëse dëshërëjmë zgjithë ose jo. Këtë arsye që të dyat, më thonë, neve du të me shku paralele. Andaj, edhe këtona, po du me thonë, që ato që deshte amulitë, se nuk duhet me vu për para njeri unë për para këti aktit, sikur me mpyt mu tasha, a je njeri, a je shqiptar. Oke. Në të thonë, të dyja, du me thonë, do të vija në paradox. Oke, por, Enes, më lejo të kalet e Bajrami, sepse a i ka një qasje tjetër lidhur me këtë simbol. Thotë, mos bini në kurtën e lojës së fëthisht antishqiptarët e islamikve që mendojnë me demagogji të shqiptarizojnë gjamin islamin. Islamin nuk mund të shqiptarizohet, pik, tashmë jetojmë në kohën islamit global që përmbahet nga Turqia, Federata Rusë dhe Serbia. Bajram? Përshëndetje Valonin. Faleminderit. Fetar, është e vërtet se jetojmë në kohën e islamit global. Domethënë nuk kemi më në kohën e islamit të izoluar pas vitit 1912, që mbeti izoluar, që mbeti pa qendrën që e dirigjante se çka duhet të bëj, për shembull, sa duhet të asimilohej ajo. Në kohën e islamit global, natyrisht se i kemi edhe njerëzit që i përkrahin agendat globale. Për shembull, kemi në krye të bikut njerëz që për shembull hero kombëtar me zemër e kanë Sultan Muratin. Kemi për shembull Miftiun e Shkodrës që hero kombëtar e ka Sultan Mehmet Fatihun që Milošević është i vogël. Por Bajram, ke thënë se plisat e bardhën, kukat e imamëve janë provokime antishqiptare. Pse janë provokime antishqiptare? Po, këto janë provokime antishqiptare se islami është kombë në vete. Kombë në vete. Domthonë, në kohën e islamit global edhe natyrisht se unë kretë që po flasë, nuk po flasë për praktikat fetare. As t'i këbollë, as t'ati vëllës atje, por po flasë për islamizimin. Publi shqiptarë është në një problem, ka një problem të madhë me islamin e rëthonave globale, i cili nuk ka kuadro, nuk ka vëdhese shtetëror, të cilët, nuk ka asistionë shkencore, të cilët do t'a japë një përgjigjën e duhur, pra ndaj në vend që ata të përgjigjën, duhet përgjitin njerës për shamull që jetojnë përëndem, njerës si valoni që jetojnë në Kosovë, e tjetër kun. Po me thonë se kë islamizim është antishqiptar prej adinëshë. Oke, Iqbale? Shikoni, nuk ka as isma, islamizim, krishterizim, marxizmi, leninizmi, komunizmi,
këto janë rryma ideologji që krijohen. Ndërka që për islamin apo islamizimin e shqiptarve, apo shqiptarizimin, këto janë vetëm ideologji të me prapavi të mirë apo të ligë, pra ndaj këtu nuk ka të boj as pak as me islamizimin, as me globalizimin, sepse globalizmi, gjithashtu një doktrin moderne, nuk është e përshtatshme as pak për... Po, plisat, Iqbale, shkurt i bjem, plisat në kokë të imamve, a janë antishqiptare? Nuk janë antishqiptare, po në këtë kohë edhe nuk janë pro-shqiptare. Sepse plisat edhe ato shamijat e veshjeve kombëtare, mo nuk ekzistojnë në këtë kohë moderne. Edhe na këto simbolet tona shqiptare të veshjes tonë janë vlerë. Mm-hmm. Mirë po ato i veshëm për raste feste, për raste darsmave, e jo ti të fshihemi pas atyre... Po shamia Iqbala është pjesë e kulturës tonë? Shamia është pjesë e çdo kulturën në botë. Mirë po, kjo shami, kjo është një flamur. Mm-hmm. Një flamur i muslimanve, sepse e bardha, bardhësia. Okay. Bardhësia është flamur, ndërka që flamuri jonë shqiptar është simbol. Okay. Është simbol vetëm i komsis, edhe që e simbolizon sakrificën, idealin, lirin, sovranitetin. Okay, ka Valioni një koment i dhur me këta. Veç pak, Iqbale, ka Valioni një koment i dhur me këta që e the. Por, feja është mbrenda çdo kombi, mbrenda çdo populli, po është esenca e çdo populli. Mirë po, nuk do me thamë që pa tjetër të jesh kombëtar, okay, të jesh antifetar. Okay. Po në aspektin filozofik, krijimi, koha kur islami është kriju, nuk i ka njoft kombet, po gjuht, po etnit, po fet e tjera për cilat përmendet edhe në Kur'an, dhe civilizimet para gjithasaj që ka ndonë. Koncepti i kombit është koncept shumë më i ri se sa themelimi kur ishte islami dhe natyrisht që nuk ka definicion të sakt në islam për konceptet moderne. Unë e mendoj që kjo që ka ndonë në Gjamin, në Malishev, duke javnën në Shqiponjën apo Shkabën, dykrenare në majet minarës, vjen si presion i besimtarve aty, duke pas parasysh që Malisheva është një vend apo një vatër e nacionalizmit shqiptar. Pra gjithmonë në Malishev ishin pjesë e krye ngritjeve, qoftë anti-otomane, qoftë anti-sërbe, qoftë anti-luftës fundit, pra anti-jugoslavë vitin 99. Dhe unë mendoj që arsyeja kryesore